Ndërkohë Tmerron, ish kryeministrin, bëri thirrje sot për protesta, masakrohet Sali Berisha. I plasin skandale të rënda, po të vjen ngordhja. Teksa shifrat e infektimeve me COVID-19 rriten, ish kryeministri Sali Berisha ka bërë thirrje për protesta. Ai thotë se sot do të ngrihen të rinj kundër kryeministrit Edi Rama. Për Berishën studentët do të protestojnë. Pa ndalim, sepse u mbyllën universitetet, por qytetarët e kanë masakruar atë në rrjetet sociale. Ata i shikojnë këto thirrje për protesta si mënyra që Berisha të shpëtoj nga zullumet e veta. Sipas tyre, Berisha po kërkon që të fundos në shkatrim edhe më shumë Shqiprinë. Ja disa prej komenteve të tyre.